atë një shembull të gjallë jo vetëm për brezin ton, por edhe për gjeneratat që do të vinë, se si duhet atë dheu. Është porëshia më e mirë e lirish, që është përçu nga kjo familje. Edhe vdekjen do ta puth kur lufta do ta kërkoj, edhe nga varri do ngrihem e luftën kur do ta pushoj. Rënja e tij me 7 maj të vitit 1998 në trekufirin që i ndan shqiptarët, pra Kosovë, Malezi, Republika e Shqipërisë, është humbje e madhe, e pakompenzueshme për lëvizjen çlirimtare, për lëvizjen kombëtare për çlirimin e Kosovës. Erdhëm sot në 27 vjetorin e rënjes heroike të Barifazliut të bëjmë homazhe bashk, sepse Barifazliu është shembull i luftëtarit çlirimtar edhe para luftës çlirimtare. Kemi pasur shumë veprimtar të cilët e kanë përgatitur luftën, e në mesin e tyre ndër më të shquarit është Barifazliu që mbante pseudonimin Gëzimi. Shkrimet e tij analitike, poezitë e tij romantike, a dhe dashuria e tij e pafund dhe aksionet e betejat në cilat mori pjesë, padyshim që e bëjnë atë një shembull të gjallë jo vetëm për brezin ton, por edhe për gjeneratat që do të vinë, se si duhet atë dheu, si punohet për çlirim, si luftohet për bashkim. Një bërtham e lirish tonë, pra lirish kombëtare e çlirimit, buron pikërisht e familja Fashleu, jo vetëm te Fahria, e të Bahria që e kujtojmë shatë, po të familja e Gjerë, të lidhet e tyre të lirish, me familjet pra veç e veç, edhe ato Zhitia, me gjitha tjerat, me gjitha lëvizjet e asaj kohë, akti i rënjes në altajnë e lirish Bahrish, në brezhin kufitar, është në trekëndshin që në ndanë pa drejtësisht, është porëshia më e mirë e lirish, që është përçu nga kjo familje. Po bën 27 vite nga rënja heroike e axhës tim Barifazliut. Ne si familje dhe shoqëri i falenderojmë gjithë praneshëm, po sot ishte një ditë më me dhimbje për ne edhe familje, sepse babi, i cili gjendet në Hag, Fadil Fazliu, padrejtisht po mungon mbas 27 viteve që ka qenë prezent në çdo përvjetër. Ne Bahriut i kujtojmë vetëm poezitë e tina, cilat edhe i ka lanë, edhe vdekjen do ta puth kur lufta do ta kërkoj, edhe nga varri do ngrihem e luftën kur do ta pushoj. Qoftë për shkak se ka qenë një djalë i zgjuar, i përgatitur në aspektin moral, politik, një adhetar i dëshmuar, një udhëheqës i shquar, një ideolog, një mësues i mirë, jo vetëm për mua, po për shumë, për brezin tim, sepse ka qenë edhe mbetet udhërrëfyes se si të ecet, se si të punohet, si të luftohet dhe si të vdiset për liri. Rënja e tij me 7 maj të vitit 1998 në trekufirin që i ndan shqiptarët, pra Kosovë, Malezi, Republika e Shqipërisë, është humbje e madhe, e pakompenzueshme për lëvizjen çlirimtare, për lëvizjen kombëtare për çlirimin e Kosovës. Sot kujtojmë një prej figurave qendrore të përpjekjeve tona për liri, një Barifazliu, sot 27 vjet ai ka ra në betejë me forcat serbe. Tërë jeta e tij ka qenë jetë e një veprimtari kushtuar lirisë Kosovës,